Në 19 vite janë larguar mbi 1 milion shqiptarë nga vendi ynë. Edi Rama, njeriu që largoi shqiptarët me keqqeverisjen, korrupsionin e instalimin e krimit në jetën politike publike në vend, brev sot në përbot me bashkëpunëtorët e tij duke kërkuar votën e atyre që veti detyrohet të largohen nga Shqipëria. Votë të cilën nuk do ta marrë kur. Partia Lirisë është forca e parë politike që ka vendosur në statutin e saj kuotat e përfaqësimit për diasporën në të gjitha nivelet, në komitetin drejtues, në kryesinë e partisë, në listat për deputet. Të gjithë duhet të bashkohen. Forcat politike, opozitare, qytetarët opozitar, shoqëria civile, diaspora e patriotët shqiptar kudo që ndodhen për t'i dhënë fund këtij regjimi antikombëtar e antishqiptar.